Po më mirë pushimet, i kupton dot pushimet e Ivës për shembull që është me plan? Po, kupton shumë mirë, pse kam tentuar përpara, ka bën me plan. Ke tentuar që ti bësh me plan. Por un mendoj edhe këtu në Shqipëri, un pëlqen shumë Shqipëria pse ishte Europa pas stresit të Europës. A, është Europa pas stresin e Europës. Ishte një krasim i mirë, shumë bugur. Edhe, kjo gjona shumë lezeqme. Për, jetë do ikte një takim, takoj një person tjetër, hajde për kafe 5 minuta, edhe shoj gjithë plani, edhe do ataptoj nga filimi. Shkon tashme edhe me vones pak në takime? Jo, mund të shkruaj... Do... Si të gjithë që them, jam duke ardhur, jam duke ardhur, i akoma brenda në shkollë, nga dera. Po besoj ndihet më shumë tek një njerëz që është aventurier. Kjo, se sa tek një njerëz që i bën gjërat me plan. Jo, për vonesën, unë jam natyra që... I e shqiptare, e? Si e gjermane, këtë. Po të thash, jam duke ardhur, dije që jam akoma në dushe dhe kam shumë për para. Sa, këpësi, unë e di, person tjetër do vonon për takime. Takoj një person tjetër, hajde pik një kafe, pëse 10 minuta, 15 minuta. Do vonon e dikush tjetër, kështu që ke mundësin. Në Libanezë, në Liban, janë pak a shumë si shqiptarët, apo janë ndryshe nga shqiptarët? Jo, ideja në Liban si pak a shumë kena kulturë puna shumë strikte. Shumë ratë do marrë një pushim 10-15 ditë. Aj, merë një ratë. Merë pak nga pak. 4-5 ditë, në verë 4-5 ditë, pse sektore puna shumë konkuruse. Edhe jo nuk do lejo puna jo të 15 ditë pa ikun punë, një person tjetër dhe jo zvonsohet. Do me thënë ti, nuk do kishe kur pushime në Liban ka i zgjata sa i bërë Shqipëri? Jo. Që gjdo gjithë vitin tjesh këshu, leviz nga një qytet në një qytet tjetër. Jo, unë leviz me puna. E kuptoj, po. Por ama i quan si pushime se shkon të pak të nuk shenë Tiran. Zgjohesh e pi kafe në përmet, e pi kafe në... Për shumë... Për andaj unë pëlqen shumë puna ime, pse unë i kë fakt një ditë në Tropoj, kry puna dhere ora 4, vizitoj Valbon, pini kafe në Valbona, edhe pastaj... E që më dhe si ultim turistik. Po. E që ka më të sa mire ka?